Mirëdashur, jemi rithyer tani në studio për të filluar bisedën me mysafiret e ftuara. Në teatrin Dodona sot do të shfaqet repriza e Sapotlemit. Për ta treguar pak më shumë rreth kësaj shfaqje, meqense premiera është dhënë në fund të vitit 2016, pra në dhjetor të vitit 2016, për shkak të festave edhe punës që është bërë nuk ka pasur mundësi që të reprizohet deri më sot. Ne kemi ftuar në studio Sevdije Ajetin, regjisoren, dhe Rebeka Qenën, njëra nga aktorët e kësaj shfaqje. Mirëmëngjes, mirë se erdhët në programin e mëngjesit. Mirëmëngjes juve dhe shikuesve të cilët po na shikojnë këtë mëngjes të hershëm. Mirëmëngjes. Shikuesve të programit të mëngjesit besoj se janë edhe vizitorë të teatrit Dodona, kështu që e ndjekin këtë bisedë me kurrëshje për të parë se çfarë mund të shohin sot në teatrin Dodona. Zonja Ajeti, pra e përmenda pak më herët se premiera e shfaqjes Sapotlem është dhënë në dhjetor të vitit të kaluar. Po. Deri më sot nuk ka pasur asnjë reprizë. Po, ne premierën e kemi pasur me 21 dhjetor në teatrin Dodona, mi po për arsye se ishin afër festat, ne nuk kemi vazhdu, sot e kemi reprizën e parë, kështu që është një fillim i mbarë, mund të them, mbas asaj, mbas premierës që e kemi përfundu. Sot në ora 7:30, në 19:30, kanë mundësi gjitha ta që janë dash artës me ardhë edhe me pa Sapotlemi sot në teatrin Dodona. Ok, mund të zbulojmë diçka nga rrëfimi i shfaqjes, nga shfaqja në përgjithësi, me qenë se shfaqet vetëm një herë, pra në premierë vinë vetëm, besoj shumica e njerëzve janë më të zgjedhur të cilët vinë dhe shohin premierën. Për ata të cilët janë të interesuar që të vinë dhe ta shohin sot reprizën e kësaj shfaqje. Po patjetër. Çka mund të gjejmë? Sapotlemi është nga titulli. Është marrë nga, domethënë nga autori Juan Jose Areola, është bërë dramatizimin nga mentor Haliti. Luajnë Rebeka Qena dhe Aurita Agushi, janë dy personazhe. Ne me këtë tekst, Sapotlem, e kemi emru sepse ka shumë të bëjë edhe me, do me thonë, kemi dash me prezentu edhe jetën aktuale cila ndodhet në Kosovë tani. Në këtë shfaqje ka mundet me pas, do me thonë, zhanre të ndryshme, që është absurdi, komedi, po ashtu shikust mundet me pas edhe porësin që ka shumë e rëndësishme. Kemi udhëtarën dhe makinistën, makinistja është Rebeka, dërsa Aurita është udhëtarja, cila dëshiron të udhëtoj për në Sapotlem, mirë po gjithmonë e kemi atë se a do të ketë tren, a nuk do të ketë tren, do të ketë edhe s'do të ketë, a do të ketë, nuk do të ketë, gjithmonë do më thonë është ketë temat që insistimi i saj që të shkojnë në Sapotlem, mirë po është e pa mundër që ajo të mbërri. Gjithë ndodhin shumë gjoja se kënë se po ndodhin se po shkojnë. Po, makinitja më duke nuk ka qene përgatitur me dërgu në Sapotlem, apo jo Rebeka? Jo në arsyte ndryshme do të tëtë pëse, kështu, shfaqja do të teksti është mjaft, më stem absurd, mirë po e ka një loj eksperiment, një loj eksperiment është, pasi që tekstit do të të përshkru një situatet cila është absurde në kuptimin asaj që ka ndodhë në Amerikën e jugut pre nga edhe është autori, mirë po ato në gjajshmëri do të cilat i kemi po janë, se faktikisht është një situat të themi një loj për diçmërie dhe të ne kur gjanat nuk funksionojnë ashtu si duhet, dhe për kërë shkak edhe tekstit ka qenë mjaft atraktiv në atë kuptim do të të për shkak se është një dialog me zdi personajëve ku njeri vazhdimisht të të synon për me mbri dika. Mirë po është personi tjetër i cili nuk të lejon me shku. Mirë po nuk të lejon me shku, a është pytja pëse nuk ka trena, do të të që është një sistem i cili nuk funksionon. Atër jënë disa situata të teme dhe tragikomiki në një farë mënyre. Kështu që kjo ka qenë ajo që në një formë do të të nga ka nëzit, nga ka interesu ma te për edhe ka qenë atraktiv do të të teksti. Ka qenë një periur mjaft interesante dhe të të përderi sa kemi punu në realizimin e shfaqjes. Po është, ju ka marrë shumë ko? Tashti, kemi pas pak këtë problem, po them, ndoshta edhe përshkak të gjetjes hapsirës adekuate, i kemi pas disa probleme në atë kuptim, mirë po, sidomos provat e tekstit, nuk është që kemi pas problema, po të lashe, pasi që jemi vetëm, do të gjithsej të tre persona të cilët janë angazhu në realizimin, edhe mentori. Katëri cili ka ardhë shumë të në kohës. Kështu që jo, do të të procesi, se cili proces edhe kur është, them, jo gjitha që këndshëm, për qëfar do arsy, e ka një, është pjesë një udhtimi, i cili nisët ose nuk nisët, si në Sapotlem,
Mirë po, e ka do të thotë një... E përfundimi niset, apo mbetet pikpyetje ajo? Edhe ajo në një farë forme, nuk është punë e zbulimit, po edhe ajo në një farë forme mbetet një pikpyetje, do të thotë. Për shkak se personazhi i cili vjen në realitet nuk dihet se a e din ku është të shku. Kështu që i ka, për këtë shkak teksti ka ato strukturat e ndryshme, do të thotë si shtresat e ndryshme ku se cili mundet me pyet vetën a e din për ku është njës. Edhe a e kemi drejtimin e duhun edhe të tjerët apo në ndihmojnë për me mbri aty për ku jemi njës. Apo do të thotë një farë iluzioni, perceptimet e gabushmit njerëut. Edhe për këtë shkak e ka atë filozofinë në vete. Po në anën tjetër është një tekst i thjesht, i bukur, i cili e vazhdojnë do të thotë atë dinamikën mes këtyne dy personajëve. Kështu që për vete do të thotë ajo më ka, ajo kureshtja ka qenë më e madhja në realizimin. Është interesant sepse makinistja gjithmonë e përcjellat mesazhin tek kjo sepse është ndërmarrja e cila e mendon për të mirën e qytetarëve, që ata të mos lëvizin. Ata mund të hypin në tren, mund të qëndrojnë në tren, edhe me ditë të tëra, edhe mund të bëjnë kinë se kanë udhëtu. Kjo është ajo që neve, domethënë, ne jemi, është jetojmë në ato rrethona. Që ne mund të bëhemi kinë se po udhtojmë mirë, por ne nuk jemi të udhëtu. Me mendje. Kështu që ka porosit mjaftueshme. Si kur Rebeka për shkak të problemeve të cilat unë kam shumë më na u kriju gjatë procesit punës, ne kemi punuar tekst leximit pak me një orar më të ngjeshur, mirë po ka ndodhur kemi ndërprer provat për arsye një kohë që neve mos më na u kriju problemi, mirë po ne mundemi me anashkalu dhe problemet, mi te i kalu, kemi bë pak një pauzë shkur, që mos kemi ne, jo, mos ndikoj të aktort, mos ndikoj procesin ton të punës, kur ne kemi gjetë hapsinën, edhe atëherë kemi pasi, kemi hapsinë mjaftushme që mos më na pengu ne në punë, edhe kemi fillu dhe kemi vazhdu. Si është pritë premjera? Kritika ka vlerësuar shumë lartë. E ka vlerësuar, mund të them, dhe shfaqet më të mira ka në fundet cilat jenë punu. Është një skenografi magjike, mund të them. Pse zgjedhe pikrisht këtë tekst edhe këto dy aktore për me realizu këtë shfaqje? Po, unë isha tu kërku një tekst, cili veç e gjeta, edhe nuk ka qenë e vështirë me i zgjedhë personajët, me Rebekën këmpërinë. Përderi sa e lexon teksti, me siguri që e kenë mendje, Rebeka është e mirë për këtë shfaqje. Pa tjetër, unë se kom lexu tekstin, unë komendu për Rebekën, me Rebekën këmpërinë dhe herën e kalume, edhe vitin e kalume, kështë që janë jo punën e saj qysh punën, edhe kom vendosë me njëherë komendu Rebekën, që ka e kom ftu edhe kje ka pranu me gjithë dëshi roli, ne kemi bashkëpunuar edhe për para, që nuk e kemi vështirë, po ashtu edhe Aurita është një bashkëpunëtore shumë e mirë, kemi kalu shumë mirë. Këto e ceko dhe Rebeka. Për kundër vështërsive, që e përmendëm. Jo, s'kemi pas vështërsi, i kemi anullu vështërsit edhe kemi kalu mirë. Vështirësi është e pa mundur mësë me pas, mësë me has nga njëherë, sepse kuptohet puna e bugjetit, puna e realizimit një shfaqje, nuk është shumë e letë të ne. Ta është kuptohet na me qëfar bugjeti realizojmë shfaqje, mirë po një disponimi mirë, një vullneti mirë, edhe një seriositet në punë, ne kemi arrit me prezentu ato që ka ne kemi dasht me dhonë. Rebeka, është ma letë kur në skenje me disa aktor, apo vetëm me njës, si në këtë rast me Auritën, si që ndronë kjo? Qysh ti ndihesh ma komod? Paj, mos them njëjtë në gjitha, i ka pështirësit edhe nëse ke ma te për kolegë, përshka këse ka ma te për batutat, ma te për gjana cila duen me u për cilë, për deri sa kështu besimi mundet me qenë ma i madhë në një person me cilin një t'ju punu, përshka këta fërsis, përshka këtë në një form e mësën, dhe të thot tanë pjesën edhe atë që e thot kolegu. Nuk e di, procesi si proces, ndo njëherë më duket më i mirë, kur ka më tepër persona, përshka këse më tepër mendime, ka edhe më tepër debate dhe më tepër diskutime. Dhe të thot kjo është, ndështë ajo shia personale që për mu nuk është vetëm ajë produkti, po ajë produkt nuk mundet me qeni mirë nëse nuk ka shumë gjyra, nëse nuk ka shumë gjyra dhe shumë mendime. Që kjo zdo të thotë se nuk i ke vetëm e një person, ndështë ajo laramania përshkak se mundet me ndiku në një
në një rezultat cili nuk mundesh me para po akur koma tepër, se energjia e dikujt atër, dhe të të qënë dika tjetër ku nuk është për ku kesynu me unisë. Për këshkak në dështë është e bukura e krejtë kësaj, dhe të të... Po që pastaj e përmendë ti për caktimi bugjetit, për me realizu një shfaqjet, janë disa tregues që nëse nuk ka bugjet, atëherë si ta bëjmë shfaqjen me më shumë aktorë. Po, e mira është me angazhu më shumë aktorë. Është shumë knaci kur angazhon më shumë aktorë, sepse ne kemi aktorë të mjaftushëm, kemi aktorë cilët nuk kanë mundësi edhe më angazhu. Unë ndje me knaqër kur ka mundësi me punu edhe aktorë të më angazhu e di se ato e ndje i vetën më smiri. Kur kanë mundësi më angazhu. Sa ma shumë aktor që ke mundësi me angazhu, është shumë a mirë, është edhe knaci, është mirë kur punon edhe me shumë aktor. Pa, tjetër është shumë e rëndësishme ajo, që ka po thu, cili është teksti, pëse po të tërhjek, pëse është ajo interesante, po është në të është e dhimshme me thonë që dikush heq dorë prej pune të një shfaqe, përshkak se rëthonat do të nuk e mundësojnë. Përshkak se është fështirë me gjetat vullnet për me mujt me shkuderi në fund, fështirë është me gjetat vullnet të gjithë personat cilë të në të angazhun. Dhe të të disa mund është edhe me logarit në kohën e tynë edhe në vullnetin, po thëmë normal, në mvarësisht të reasoj, që ka pëthut, kur pëthut, ndështë kjo ka qenë ajo, kjo është edhe është ajo që e bëndë veçantë, përshkak se është në një mënyrë, është një tekst i themi kohës, edhe pse nuk është i shkruar në qjelin tonë, në qjelin tonë, po realisht problemet janë të njejta, njerëzit janë të njejtë, ka shumë gjashmërin. Ndërmarjet të themi janë shpesher shumë të njejta, apo të njajshme njëna me tjetërën, sistemet janë vlezër gjatë, që thuhet, këto janë disa prej... Hasim në absurd, gjdo ditë hasim. Kemi gjdo minut, mund të thejmë se hasim në absurd. Nuk është se nuk po bëtë punë këto, së dë mos të viteve të fundit. Kemi shfaqje jash zakonisht të mira. Është diskutuar shumë me vite se sikur teatrit i ka ra nami, sikur nuk ka vizitor, ka qenë problemi që nuk janë punuar shfaqje cilësore, pra ndaj ka munguar publiku, apo si eshin ju këtë? Nuk e di, të ne premierat kanë publik, zakonisht, premierat. Reprizat mundën me pas, po unë mendoj se mundet me qenë hala ma mirë. Mundet me qenë hala ma mirë. Po nuk do thotë se nuk është ma mirë se para disa viteve. Mirë, po zakonisht e ne mos të bazohen vetëm në premiera. Se ne premierat gjithmoni i kemi full, po të bazohen edhe repriza. Ne... Teatri Komtar apo Dodona mundën, janë teatro që mundën me i majtë shfaqet. Po ata cilët punojnë jashtë teatri, ata është ma fështirë me i majtë shfaqet. Ajo është arsye pëse gjithmonë regjisorët kërkojnë aktorën do shta ma pak për arsye se është ma letë me mbaj shfaqen edhe mësë me vdekë shfaqet. Ajo është fatkecisht pëndohë, shumë pëndohë që shfaqet për realizohen edhe nuk për qëndrojnë. Unë gjithmonë bazohëm të ajo që shfaqet që punoj me qëndru, me qëndru. Kemi edhe ftesa cilët më starëm e vërmenjë. Po, tash këtu desha që të qasim. Një gjëj mirë që pëndohë është se janë hapur dyrët jashtë në festivalit të ndryshme të teatrove. Ju keni ndërmend që të lutoni me këtë shfaqje? Ka ndo një plan të afërt? Kemi. Për saj përket në Kosovë, ato cilat janë neve që kemi ftesat, sepse disa dhe kanë pa shfaqen edhe kanë dëgju prej kritike që shvlerësu mjaftë. Kemi edhe jashtë Kosove, kemi ftesa edhe mendojmë me ullëtu. Pa tjetër. E, unë ju dëshëroj suksese. Një gjej mirë, Rebeka, që përmenda është kjo pjesmarja në festivalit të ndryshme të teatrove. Ku e shema ndej se ku qëndrojnë artistet kosovarë në raport me vendet e tjera, qoftë dhe në raport me vendet e cilat janë më të zhvilluara dhe kanë kushte shumë të mira ose na. Ose, ndoshta, është interesantë përshka këse ishe problemet me të cilat ka vendos me i zgjedh një regjisor, apo në një farë mënyrë është një reflektim edhe i shoqëris, në atë kuptim se shenë një përzgjedhje, një diqka, cilat jonë problemet në një farë forme, me qka po trajtojmë, a është musical, a është do të tëtë ku jemi mentalisht, përshka këse edhe ajo në një formë flet, mundët me u interpretu, jep diqka për diskutim, a është ikje prej realitetit, a i repertor cilin e shohim, a është shpesher është pytja
sa jemi sinqert ndaj vetvetes edhe problemeve që i kemi. Për mua unë mendoj që teatri ka një rol, një bukurinë trajtimin e kësaj. Për shkak se është një nevojë, them, një nevojë njerëzore për me u shpreh, për me diskutu gjanat, për me i prunë, me i trajtu në një dimenzion tjetër, për me nxit një komunikim mes publikut edhe aktorve. E kur këte arrin shfaqja, atër mendoj se edhe e ka jetëgjatësinë, edhe e ka për shkak se flet për diçka që i po i intereson publikut. Për kështë shkak është e bukur do të kur sheh me qka zgjedh një vend me qenë prezent në një festival. Po për them, për mu, kjo më duket një loj recetet, them, për jetëgjatësi. Me qenë një maj sinqert me vetë vetën edhe me problemet cilat ti i ke. Mirë. Zona Ajeti, Rebeka, faleminderit shumë për kohën që ofruat për ne dhe për shikues të programit të mëngjesit. I ftojmë të gjithë shikuesit që vinë në Teatri Dodona sonte në orën 19:30, në 7:30, pra do të jepet repriza e shfaqjes Sapo Tlem. Faleminderit edhe një herë dhe suksese me këtë shfaqje dhe me të gjitha punët tjera që vinë në duar. Faleminderit. Faleminderit. Pra miqtë dashur, këtu përfundojmë bisedën me Mysafirin e ftuar. Pas pak do kalojmë lidhjen te kanali 3 i RTK-s për t'ju lënë në shoqëritë e edicionit informativ.